që një agjenci shtetërore e pavarur, ajo ka, është e varur nga Ministria Mjedisit, po funksionon dhe si e pavarur në tendera dhe në gjithë punën që duhet të bëj, nuk e ka bërë punën për cilat ne e paguajmë, të paktën 5 vitet e fundit nuk e ka bërë këtë punë, nuk është dhënë asnjë dorëheqje, nuk është marrë asnjë mas, nuk kam parë se ka në reagim. Drejtoresha aktuale që është atje, që ka 2-3 vjetë që është aty, e pranoi me qetësisë që kjo është e vërtetë, që matet nuk janë bërë dhe arsyeja është se nuk është buxhetuar dot në kohë tenderi për kompanitë që bëjnë mirëmbajtjen e këtyre stacioneve të monitorimit të ajrit dhe thjesht e kaloi me një deklaratë që unë nuk e verifikoj dot që aktualisht po bëhet matja, po mirëmbahen stacionet, që unë kam pamundur ta verifikoj për këtë vit. Të paktën deri në fund të vitit 2023 nuk është bërë, ka qenë gjendja alarmante ose gjendja e stacioneve e degraduar, do të thonë nuk ishin në funksion. Blerina, mund të kuptonit ju edhe me specialistët, me ata që keni folur jashtë pjesës së shkrimit, hulumtimit, pra siç ka qenë 21-shi, jashtëzakonisht e ndotur sot me siguri është qendra, është bërë një hartë, është kuptuar Tirana në çfarë situate i ka zona të caktuara, tani me siguri që ka më shumë apo jo? Po, specialistët që kanë bërë matje alternative, sepse këto janë organizata që bëjnë matje alternative, nuk e bëjnë dot matjet me stacionet monitorimit ajrit që i ka shteti dhe nuk i ka në funksion. Po dhe matjet alternative na sjellin ne një tablo se ku gjendemi dhe tabloja është shumë e zymt. Pra, ndotja është 10 deri gati 20 herë më e lartë se sa normat që lejon... 20 herë më e lartë. Nga normat që lejon në BSH-ja. Po edhe nga normat që lejon Bashkimi Evropian, ne jemi shumë më lartë. Me që ti merresh me politikën dhe me gjykatën kushtetuese, sa po folëm me Bled Dervishin, ngjarja ka qenë, dhe janë diskutuar disa gjëra, si me thënë 5-4, 8-1, ata janë ata që janë, edhe merë ndjesi që... Ka një shkëputje nga realiteti? Ti vetë si njeri, si gazetare që merresh me gjykatën kushtetuese, kjo është ndjesi personale, për flas. Apo... Jo, ndjesia ime personale është që edhe kur ato vendimet gjykatës kushtetuese që janë të pakontestueshme, se këto vendimet e fundit janë të kontestueshme, qoftë edhe për numrin e votave që janë ndarë, po qoftë edhe për si e ka ndier publiku ato lloj vendimi, domethënë çfarë ka pritur pritshmëria publiku dhe por ajo që shohun si gazetarë që edhe kur ato vendime janë të mira ose vendime, nuk zbatohen nga kuvendi. Pra, vendimet futen në kalendat greke, sa vendimet gjykatës kushtetuese janë në kuvend dhe nuk janë zbatuar akoma. Pra, nga rasti mund të jemi konkluzionin që nuk kanë respekt për gjykatën kushtetuese, se që respekti për gjykatën kushtetuese fitohet, apo jo, nuk jepet se duan institucionet e tjera të japin. Vendimet janë të pa diskutueshme, duhet të zbatohen, e tha dhe Bledi, por nuk janë zbatuar, praktikisht. Është rasti i mandatit deputetes Olta Gjaçka që vazhdon të mbahet në kuvend vendimi gjykatës kushtetuese dhe nuk jepet një zgjidhje, nuk është zbatuar deri më tani. Do të thotë ka një vit që nuk është zbatuar. Që vjet në janar është marrë vendimi dhe akoma nuk është zbatuar. Sepse duhet të ketë dhe një lloj efikasiteti, a disë ti nuk mund të marrësh një vendim të presësh të zbatohet pas 3 vitesh, se s'ka më kuptim pas të sens. Ti po bëje një rezume të kësaj dhe mund të thash për veten time, pse s'ka ardhur kjo gjoka më përpara në program që të flasim për gjëra të rëndësishme? Se unë punoj pas kompjuterit, nuk jam për të. Unë të komplimentoj me gjithë zemër për ato që bëni ditë për ditë, dhe kam një respekt shumë të madh për punën dhe për